Drejt kryetari nga Zmend Muazzeri. Përshëndetje kryetar. Përshëndetje Arben. Më kujtohet ajo, ai tregimi ynë i famshëm me çokolicën. Po. Pati sërish problem çokolica apo çfarë po ndodh në fakt në qytet? Ai këta shoqënia Facebookit 20 cm oj pi po të kia vet për pyetje vetë Arben. Se nuk është gjendja ashtu siç paraqitet, a? Po jo, ajo ka dalë për shkak të dy vendos të bllokuar dhe një gjysore ose një orë ka dalë pi shtratit edhe ku çdo tjetër. Doli lumbardhi me gjithat nga shtrati, a pati jo, dhe... lumbardhi, jo, okay. Lumbardhi, jo. Ashtë një pruj i zotrave, pa. A, po e qartë, e di. A dhe një pruj i çokolitës, një krah. E qartë. Dhe pati dëme, kryetar, apo... Pa e tash dëme dvogla në për lokale, ka hi, në për shpia, tikuj, që kjo është. Po drume dhe kryesisht. Por ju në parim konstatoni që është e natyrshme, pra nuk është që ka në një... Po, në tonë këtë që një herë në sovjeta e duhet me ndohë në shkatë për tjerëve. E qartë mirë, e kuptoj. Por nuk është maj problemi i zakonshëm i hedhës... Me kërju familje me thonë, me po jojo s'ka posë. Sëpse zakonshëm do të përshkak se konstatoj që janë hedhër edhe fotele nga gryka atyre. Po, jënë kontë pastrume, jënë kontë pastrume, nuk ka asë një problem të si me sajnë atyre. Mirë, kryetar, me interesonë në faktë, si u ishte përgjigja institucioneve, jeni të knaqër me reagimin e... Po, reagimi edhe i Ministrisë Punëve të Mbrëmshme edhe i PSK-s edhe i zjatë fikseve që vërën në dojtë nga të shmëri të në kohën kanë qenë kashëm, po na kemi kry këtë punë me forësa tona. Mirë, më vje mirë për këtë. Në fakt, kam pata dhe një video nga rruga Azembeta në Pej. Atje është heqër, janë heqër kubzat për të shtruar. Shra ka ndodhë në fakt, probleme operatorë? Jo, po, është problem që në të lagje është të ndru komplet kanalizimi edhe ujësjetë i rritës. Operatore ka vendosë kanalizimin, është vendosë ujë edhe nuk kam brime i këty, është duhet mu asfaltu eru. Dhe nuk ka rritur t'i krye përshka këtë... Pa tash punëve që kontrata bo ma vonë, kretë senet ka shku që është procedurat e prokurimi që kemi. Me qartë. Dhe a ka ndë një afat, a ka ndë një premtim? Pa e ka afat, pa tash në këto kushte e kështu klimaterika o shtirë me kry, me siguri e bënë sanimin e rrugës sa me mujtë në qarkullu njëzit dhe i presin koma t'mira me asfaltuar. Ideja është këtu dhe të bëtë një ndërhyrje përkoshme sa të kalot dimnë, apo kjo është... Po, është smundet në të kushte mu asfaltu e eru. Mirë, kisha dhe fakt drejt për drejt para disa ditë shkretare, dishë nuk është në kompetencën tuaj, por në të rrishtë është në rajonin tuaj. Kishte degraduar rruga për kuqisht shumë, në fakt... Po, të kështu, kur ka shinat mloja, janë një tri vende që del uj për spritet. A dhe normal që ajo ka bo dam të konsiderushëm, po besojmë që dhëtë sanohen. Ashtë e kroni salirame, si të tojnë ati vendit, para dy vjetë dhe aty ka pas një qitje fatjive, da? Ti kryshë përshka këshreshjeve të loja, tash prapo është gjendja keshje në të pjesë, nuk kanë shqit dhe vashtu, si s'kanë shqit herë në kalum, po ka batë bure, zove, një pjesë të rrugës të nërën e poshë me kështu. Mirë, me intereson, fakta e është në kuadrët e ministrisë, apo, a ka shpresa që do të mund të ndërhyjnë në këtë paraktisë zoni, sepse për bizneset atje është shumë nënësishme, në fakt, paradit. E ka pas ministria një kontratë për me rehabilitu këtë rrugë, nuk kanë punu këtë vjetë, nuk e di pse, edhe pse kontrata për rehabilitimin e kësaj rrugë ka egzistu, nuk e di duhet të i vëpytje ministri. Në qartë. Në kështetitore kemi dy vende, damtim kështetitore që e më pranë në barëdhjit, besojmë që sot e nesët në të sanën për damtime. Në qartë, mirë, dhe keni informacion nga biznesi që operojnë në rrugovë në përgjithësi, furnizimi me rrymë, si janë gjërat e tjera në fakta? A do të ketë sezon të themi të mirë të dimrit atje? Po përgjizim me rrëm tash për momentin në ka, sa e me informum, për pjesë tjera e shodhë. E qarë. Mirë, fa e mdejë shumë, kryesor, kërë kënësie veçanë që jo pa ata drejtë për drejtë.